Përfaqësues të organizatave studentore protestuan para rektoratit të Universitetit të Prishtinës kundër gjuhës së përdorur nga profesori i Fakultetit Filozofik dhe deputeti i Kuvendit të Kosovës Ardian Kastrati. Ata kërkuan përjashtimin e tij nga Universiteti i Prishtinës. Pas reagimeve mbrëm, Kastrati publikoi një status tjetër në të cilin shkroi se nuk i ka shkuar mendja as te presidenti Osmani e tek askush tjetër në momentin kur publikoi statusin e fjalë. Universiteti i Prishtinës nëpërmjet një komunikate u distancua nga deklaratat e profesorit, derisa reagim pati edhe nga Partia Demokratike e Kosovës. Hollësi sjell kronika në vazhdim. Aktivistë shoqërisë civile kanë protestuar para rektoratit të UPS në shenjë revolte për gjuhën e profesorit universitar Ardian Kastrati, të cilën e kanë quajtur seksiste dhe denigruese. Kjo gjuhë e cila prodhon gjuhë të urrëties është një ndër shkaktarët kryesor të nështrimit të grave, dhunës dhe vrasjes së tyre. E kur kjo bëhet prej personave publik, e aq më shumë persona universitar, kjo gjë është e patolerueshme edhe duhet me u dënu. Ndërsa aktivisti Ron Gjinovci ka thënë se nuk mundet me qenë rastësi një deklaratë seksiste për fizikun e dikujt në momentin që zgjidhet presidente, duke ju referuar Vjosa Osmanit. Për postimin e Kastratit në Facebook është distancuar Universiteti i Prishtinës. Universiteti i Prishtinës distancohet nga deklarata individuale profesor Kastratit si dhe dënon fuqishëm gjuhën denigruese të përdorur. Në suazat e përgjithësive të veta statutare, UP-ja në ditët në vijim do ta trajtoj rastin në fjalë në përputhje edhe me ligjet në fuqi. Profesori dhe deputeti i PDK-s Ardian Kastrati mbrëm në llogarinë e tij në Facebook publikoi një shkrim të faikonicës në të cilën përqeshen gratë shëndosha, e që komentuesit aluduan se ja kushtoi presidentes Vjosa Osmani. Kastrati shkrimin e tij, të cilin e kishte fshir pas disa minutash, e arsyetoi me një postim tjetër duke deklaruar se postimi të tij është dhënë drejtimi i gabuar. Postimi që kam bërë ku e citoi faikonicën, ju paska dhënë drejtimi i gabuar. Se hapa Facebook-un, po shoh që më pas kanë gozhduar disa analist e portale. Unë as që kam qenë duke e parë seancën për zgjedhjen e presidentit, kur kam shkruar atë postim, as që më ka shkuar mendja të Vjosa Osmani, as Adelina Grainca, as për asnjë person të gjallë në këtë botë, siç pas kanë aluduar disa. Askush nuk duhet të ndihet i ofenduar, sepse postimi s'ka pasur adresë politike e aq më pak seksiste. Për protestën e sotme ka reaguar zëdhënësi i PDK-s Avni Bytyçi, i cili përmes një postimi ka thënë se aktivisti Ron Gjinovci është surrogati i VV-s, që nuk ka reaguar kur i janë bërë linçime publike grave të tjera. Sipas Bytyçit, gjuha denigruese ndaj grave nuk duhet të tolerohet nga askush dhe ndaj askujt. Dardan Molliçaj ka reaguar pas statusit të Kastratit dhe protestës së sotme. Ai ka shkruar se qëllimi i protestës nuk është fillimi i një diskutimi dhe organizimi kundër pabarazive që do të shfaqen, por përndjekje e kundërshtarve politikë.